Shqipëria, përkeqësohet me 4 vende, duke rënditur në vendin e 57 nga 170 shtete në indeksin e progresit social SPI 2023. Nga të gjithë komponentët, Shqipëria është vlerësuar me më shumë pikë tek siguria personale dhe strehimi, duke u rënditur në vendin e 39 në botë. Megjithatë, shumë prej komponentëve janë përkeqësuar me të paktën 10 pozicione, siç janë arsimi bazë, shëndeti dhe arsimi avancuar. Ashtu si edhe në raportin e një viti më parë, dy komponentat që na rendisin mes vendeve të fundit në indeks janë liria personale dhe zgjedhja dhe cilësia e ujit dhe kanalizimet, duke u renditur përkatësisht në vendin e 130 dhe 94 nga 170 vende të marra në studim. Shqipëria renditet në vend të parë në nën komponentat për barazinë gjinore në arritje dytësore, qasjen e energjisë elektrike dhe lirinë e lëvizjes së brendshme. Vendin e parë e kryeson Danimarka me 90.38 pikë, duke te i kaluar Norvegjin, vëndi 2 nga i pari një vit më parë, vëndi 3 Finlanda, Islanda në vëndin e 4 dhe Zvicra në vëndin e 5. Sa i përket të vëndeve të rajonit, Shqipëria lëpas vetëm Macedoninë e Veriut e cila renditet në vëndin e 60, Serbia në vëndin e 26, Malizi në vëndin e 25 dhe Bulgaria në vëndin e 23. Kosova nuk përfshiet në këtë indeks.